Elia Lika është një prej notarëve të Vllaznisë që po shkëlqen nga gara në garë. Së fundi ka qenë pjesëmarrëse në Kampionatin Europian të moshës deri në 18 vjeçar. Lika një pjesëmarrje interesante pra që do ta kishte zili çdo sportiste. Patjetër, unë marr pjesë në Kampionatin Europian Junior për të dytin vit radhazi. Është patjetër një emocion që ndesh mes të më të mirëve të botës apo Europës. Është patjetër një emocion i papërshkrueshëm të hyjë nga me ata notarë të mëdhenj që kanë shumë stërvitje në shpinën e tyre. Edhe është një emocion i bukur. Eksperienca që vetëm një herë përjetohen një. Si shkoi gara, pati rivalitet, konkurrencë? Patjetër, rivaliteti ishte shumë i lartë. Unë isha e vetmja vajzë mes 7 çunave që përfaqësonim Shqipërinë, edhe isha edhe më e vogla. Por mendimin e profesor Kolc, që ishte edhe shoqëruesi im në këtë kampionat, ishte më e lehtë për mua. Me që përmendën edhe trajnerin tuaj, profesor Kolc Roka. Si është bashkëpunimi me trajnerin Roka? Patjetër, shumë i mirë. Unë kam thuajse 11 vite që e njoh profesor Kolcin, edhe që më gjendet afër në çdo rrugtim timin kundrejt Notit, në çdo garë, në çdo kompeticion si ky. Është një mbështetje shumë e madhe për mua dhe gjitha vajzat e tjera të klubit Vllaznia. Në Europian në çfarë disipline konkuruat dhe cili ishte rezultati? 50 stili lir. 50? Stili lir. Renditja në grup moshën tuaj? Jo, ishte diku e 33-34. Bota është përpara. Sa ishin pjesëmarrëse në numrin? 530 sa persona. Po mirë, mes të një numri kaq të madh pjesëmarrëse dhe kjo renditje është pozitive, duhet konsideruar. Po, fati. Në nëntor është kampionati, kontar që do të zhvillohet në kryeqytet. Pa tjetër me objektiva? Pa tjetër, pa tjetër. Cilat janë synimet tuaj? Po, që të fitojmë titullin të kampion, që të mundemi të përfaqësojmë sërish Shqipërinë në kompeticionet mëdha si këto. Është i radhës kampionati Europian i pishinave të mbyllur në Bukuresht. Kur zhvillohet? Në dhjetor, në fund dhjetorit. Data 23 deri 27. Atëherë pra, suksesin në kampionatin kombëtar të Tiranës dhe pastaj edhe në Bukuresht. Faleminderit.